Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë si u gjejmë me emisionin e sonte Provita, në cilin bashkë me ju dhe me ne do jetë zëvendës ministri i shëndetësisë Dr. Ilir Hasani. Ndërimet e mia zëvendës ministër, mirë se erdhët në Provita, faleminderit që ndatë kohë dhe çdo herë kur kemi ne nevoj për informacionet më të reja nga Ministria e Shëndetësisë, do me thënë ne juftojmë juve dhe këtu jeni çdo herë kur ne mendojmë se duhet të trajtojmë temën për gjendjen momentale me COVID-19 në emisionin Provita, po pse të mos themi edhe në programin ton. Zëvendës ministër, 41 viktima sot. Ndoshta me numër 303 nuk janë shumë, për dallim nga ditët e kaluara, por nga ana tjetër 41 person viktime COVID-19 me të vërtetë është numër alarmues. Si do e kishit komentuar ju këtë gjendje që pastaj më detajisht të thjesht shohim të shushitim se çfarë krejt po ndodh në vendin tonë? Një faleminderit për ftesën. Unë më veç në televizionin e Maqedonisë në këtë programin e dytë ndihem si në themi si në shpitime. Është do njëherë jemi gjendë këtu edhe për më shumë levdrata, më shumë a situata më të vëlitshme, tani gjendemi në një periudhë shumë të rëndë, si për mua si zëvendës i ministër, si për mjekët që punojmë në për qendrat e COVID-it, si kur për pacientët të cilët janë të infektuar me COVID-19, ashtu edhe për të gjithë shtetin. Është një pandemi e cila na ka plojë të gjithëve, jo vetëm Republikën tonë, po edhe të gjitha shtetet qinjet, edhe Evropën, edhe të gjithë rruzullin toksor. Pak njerëz janë të kursyër nga respektivisht pak populacion është i kursyër nga COVID-19. Dhe mund të them se ky lloj epidemie i plotson të gjitha kriteriumet për që t'i themi një pandemi e vërtet që njerëzimi nuk e ka, po njerëzimi modern deri më tani nuk e ka përjetuar dhe nuk e ka pa. Numri 41 sot ishte një numër vërtet shumë i madh, shumë alarmant, të cilën ne morëm orët e pasdites faktikisht. Dhe është si reperkusion, respektivisht si rrjedhoj e numrit të madh të pacientëve të cilët janë të infektuar me COVID-19 dhe në të njëjtën kohë numrit të madh të pacientëve të cilët janë të shtrirë nëpër spitale. Numri 41 është shumë afër kat 45-shit, i cili mendoj se ka qenë numri më i madh në valën e dytë të pandemisë diku në muajin nëntor, kur edhe ballafaqoheshim me të njëjtën situatë si tani. Ne pritshim se pa vaksinim sigurisht se do kemi valë të tretë, po vërtet nuk e kemi pritë se kaq herë do na kapë valja e tretë dhe se pa hyrë ende në pranverë si duhet, ne faktikisht filluam me këtë valën e tretë. Java që po vjen dhe java e dytë, domethënë po thon ekspertët pritet që të kemi një fluks edhe më të madh ose do arrihet kulmi në lagoren, do të kemi raste të mëdha me COVID-19. Si çdo virus respirator, se edhe unë fillova të bëhem ekspert më i smundjeve respiratore dhe i epidemiologjisë, dhe kjo është një specializim në vetit, të cilin po e kaloj derisa jam si zëvendës ministër, se për çdo ditë po duhet të lexojmë dhe të informohemi se për natyrën e kësaj problematike. Për ndryshe, unë jam kirurg, unë jam traumatolog, po zorishtin me mësu gjithë shka. Epidemiologia thot se çdo virus respirator ka cikl. Cikli i virusit respirator parafërsisht zgjat rreth 3 muaj. Parafërsisht. Që do të thot se në mes të ciklit është kulmi, numri më i madh i të sëmurve. Tash jemi java e 6 parafërsisht, 5-6 aty dikon, prej fillimit të valës së tretë. Dhe shpresojmë se kjo është kulmi i kësaj vale, në bazë të dhënave empirike të cilët i posedojmë nga epidemitë
të viruseve respirator të mëparshme, po edhe në bazë të valjes së dytë. Edhe pse përdavim, zëvendës ministër, nga pandemitë e tjera që kishim ose viruset e tjera, e dinit edhe ju edhe gjithë bota, dhe me thënë ekspertët, se paracitesht e njëherë në vit ose me sezonat të caktuara, për shembull gripi, përdavim nga ky virus, i cili jo vetëm që gjatë një viti e ca, zgjati, dhe me thënë Sulman, por edhe po fëson mutacione, tash edhe kemi edhe moshat më të reja, kur dikur thonin, dhe me thënë ekspertët, dhe ishte ashtu, nuk prej këshin, tani kemi edhe rastet dikjes mjaft personat të rinj. A qëfar po ndodhë? Kjo është ai, dhe me thënë, modifikimi britanik i virusit, të cilin ne identifikuam edhe në qysh në janar, se ka ardhme një përqindje shumë të madhe të ne. Karakteristikët e këti virusi janë se shpërndahet shumë shpejt. Po jo domos dëshmërisht është më i keq se virusi që e kishim klasik i COVID-19-shit. E keqa e tij është se shpërndahet shpejt dhe numrin e pacientave të cilët janë të infektuar në një premje, edhe në një moment, e kemi shumë të madh që në mënyrë konsekutive reperkohen edhe me numër të madh të pacientëve të cilët janë më shumë të sëmurë. Për shembull, nëse themi 70% më lehtë transmetohet ky lloj i virusit, që do të thotë se 70% më shumë kemi në një interval kohor të sëmurë nga ky virus, po forma klinike është më e lehtë. E kemi qartë. Po për shkak të asaj se kemi shumë numër të madh të infektuarve, për shkak të kapacitetit të këtij modifikimi që të përsillet shumë shpejt, ne kemi numër të madh të pacientëve të cilët kërkojnë trajtim spitalor, dhe në të njëjtën kohë rritet edhe numri i pacientëve të cilët janë që ndrojnë jetë nga komplikimet prej COVID-19-shin. Është fakt se thatë, doktor, është fakt se dikur nuk vinin, domethënë mendonin se do kalon shumë lek. Tash dikur gjatë gjithë kohës fajsoheshin qytetarët të cilët apo nuk besonin në virus e kështu dhe vinin vonë në klinikë. Tani po vinë domethënë edhe me kohë. Por ja që janë ndërgjegjësuar. Si po e shkarojnë mjekët që i trajtojnë? Ju keni takime çdo? Po mund ta përshëndes edhe këtë reakcion të qytetarëve më të hershëm në krahasim me atë që ishte të themi valjen e dytë në nëntor, kur pacientët vinin shumë më vonë, po realisht nuk është e arsye pse kemi numër të madh të infektuarve dhe numër të madh të vdekjeve që po vijnë nga ky virus. Derisa në atë fazë, në atë kohë, në nëntor, kishim numri maksimal ka qenë i të shtruarve në spital në Krejt Republikën e Maqedonisë dikur rreth 1300-1400 dikun, na veç tani sot i kemi 1600 të shtrirë në për spitale. Tani do të thotë se numri është më i madh dhe bëhemi gati që edhe këtë javën e ardhshme të rritë çdo ditë numri, kemi nga 5-60 pranime në ditë, 5-60 pacientët të cilët janë sëmuhen dhe kanë nevojë për trajtim spitalor. Dështa nuk është falendruese që pyes se a do të ndodhte kështu sikur të kishin vaksinat me kohë, të cilat një numër i konsiderueshëm më në fund erdhi, domethënë me sistemin Covax. A do të kishte ndryshuar gjendja ose thënë më saktë tani prej kur do fillojnë qytetarët të vaksinohen do ndryshon? Nuk ka çka, nuk është e falënderueshme. Nuk as pyetje nuk ka të palogjikshme, shumë është normale. Se me vërtet kemi persona të cilët duan të vaksinohen, presin, kemi persona të cilët absolut ndoshta edhe nuk duan të vaksinohen, por e dini si është, kur i kemi, si marim, kur si kemi, e ne nuk i kishim këto vakcina, më në fund erdhëm, po jo prap për të gjithë. Faktet flasin se vaksinimi është vetëmja zgjidhje e largimit nga kjo pandemi. Më thonë, e vetëmja strategji dalëse nga kjo pandemi është vaksinimi masiv i populatës, që do në të thotë se në qovë se ne vaksinimin e bojmë në mënyrë të nga dalëshme, ne do i lejojmë virusit që të pësoj mutacione dhe të transferohet nga një formë në formë tjetër, për shkak se virusi jeton dhe muton në organizmat e gjallë, në njerëzorë. Dhe sa më shumë që e lejojmë që të rrinë në organizmat tonë, aq më shumë i mundësojmë që ai të bëjë mutacione dhe të ndrohet dhe të ndrojë fytyrën e vet, dhe të ikë mekanizmave mbrojtës të organizmit. Kjo që imunizimi, si ai natyrori, tufës dhe vaksinimi, janë e vetëmja strategji dalëse që të mund të kemi një përfundim të shpejt, mendoj më sta thomë të shpejt, po sa më të shpejt të virusit, është e vetëmja gjë në qëfë se bëjmë imunizim masiv të
popullatës që kjo katrahur, kjo tragjedi e shekullit 21 që po i ndodh njerëzimit të ketë një farfundi. Në qoftë se fillojmë me vaksinimet të 10 vetëve. Në Londër kemi shumë pak, madje nuk kemi asnjë viktim tash ca muaj se janë vaksinuar. Po të themi në qoftë se vaksinojmë 10-ra 20 njerëz ose 1000 2000 ashtu si filluam, po me vaksinime individuale dhe të grupeve të vogla, atëherë po sigurojmë imunitet të individve, si imuni për shembull unë jam i vaksinuar dhe po se jeni mjek, domethënë po edhe nuk është problemi ne të sigurojmë imunitetin e individve, apo të sigurojmë disa individ të shoqërisë tonë ose për shembull mjekët të cilët janë në grupën e parë në front line në që hyn në vijën e parë të frontit që e kemi aty ku janë në kontakt direkt me pacientët të cilët janë të infektuar dhe kanë nevojë që të ndihmojnë ato. Nuk është ai problem, nuk zgjidhet problemi në përgjithësi i kësaj pandemie me vaksinime individuale. Por atë duhet vaksinime masive dhe gjithë popullore të përfshihen. E tani të themi të gjendja momentale sa i përket vaksineve, në arritën vaksinat e pak ose par, apo jo përmes sistemit COVAX, por edhe ato si pas meje, dhe me thënë, janë në numër të pak, por mirë se erdhen edhe ato, shpresoj se do furnizohemi edhe me vaksina atë sa do kemi nevoj, vaksinat AstraZeneca. Po. Edhe shumë normal, shumë pyetje, shumë dilema ishin për këtë vaksin. Si do e këshit komentuar ju arritjen, sa doza i kemi, për sa persona, kush krejt do të vaksinohet dhe pse mu AstraZeneca, e jo vaksinat tjera? Puna e parë është se këto vaksina që në arritën përmes mehanizmit të COVAX-it, i cili është mehanizm e organizatës botërore shëndetësore. Si donacion përbendet? Dhe ne jemi të si thonë të kyqër në këtë COVAX mehanizmin që është nga muajt e hershëm. Që është moti, bile dhe kur jam emruar unë zë vendës para disa muajve, që është atëherë kemi qenë shumë aktiv në shkëmbimin e dokumenteve, kemi qenë shumë agresiv në dorësimin e dokumenteve, në shkrimin e dokumenteve që të bëhemi pjesë e këti COVAX mehanizmi, të ashtu si u bënë atë gjitha, qendra tjera të themi të shtetet e tjera, ashtu edhe Kosova dhe shtetet rrethnesh, edhe Shqipëria e tjera e tjera. Tash ne presim, kemi pritur, jo pse ne nuk i kemi dashur ato vaksina, ne i kemi bërë të gjitha para përgatitjet që ato vaksina të mrinë sa më herët, po ja që tani arritën, në Shqipëri mrinë, në disa ditë pak më herët, këto vaksina nga mehanizmi i COVAX-it, në shtetin tonë arritën të dielën, do të thonë dielën në mëngjes herët dhe Serbia doli disi shumë e zoja si shtet, pa më parasysh trusist Kinës, ai i vaksinoi qytetarët e vetë. Në të njëjtën kohë kemi edhe Kosovës i mrin. Në të njëjtën kohë pavarësisht vaksinat e sipas prej COVAX mehanizmit. Nuk ke kemi pasat luks që të zgjedhim në COVAX mehanizm se cila vaksin do e marim ne, po sigurisht ato parelimruan se do jetë AstraZeneca, se dhe para disa javësh, dhe edhe bile para se të ndodhin këta diskutime dhe dyshime që u hodhën në kvalitetin në këto vaksina, ose vaksinën AstraZeneca, edhe më para, i bia ashtu, që kuptojmë drejt. Po, AstraZeneca, bile edhe para se të dalin ato mos të them skandale, po ato komplikimet të cilët u paraqiten në disa vende, disa pacientë që vdishin e tjerë e tjerë, që për mua realisht nuk paraqet ndonjë pengesë, unë personalisht i besoj të gjitha vaksinave. Të gjitha vaksinet që të cilët janë momentalisht në treg, duke i kyqur këtu edhe AstraZeneca, një konkluzion i cili ishte në fund dolin edhe të gjitha organet e kontrollit të barnave evropiane dulën me oficiale se nuk është e rrezikshme. Nuk është e rrezikshme dhe përqindja në të cilën paraqiten komplikimet nuk është më e madhe dhe signifikante në krahasim me vaksinat e tjera, një gjë të cilën e absolvuan të gjithë shtetet dhe vazhduan që të vaksinojnë popullatën e tyre me vaksinën e AstraZeneca dhe ato shtete evropiane. Tash ai plag kur nuk hiqet, e din? Dere sa del një fake news, ose një lajmë i rrënshëm, babi e më thot, është sikur të merësh një thes me letra, të hypësh në aeroplan dhe të hudhësh mbi shkup.
A demonti do në të thotë, sigur të fillojsh të mbledhësh krejt ato letra në përshkup dhe t'i futësh në një thes, prapë në thesin e njëjtë. Gjithmonë do të na mbese njëve një paragjykim për AstraZeneca-n. Gjithmonë popullata do rezistoj, do mendoj se është më e keqja kjo AstraZeneca e tjerë e tjerë, po unë nuk du të hynë atë drejtim, se ajo është një maqineri e madhe e mediumeve dhe kompanive farmaceutike po, të cilët në vende në nivele tjera e bojnë luftën, a qytetarët faktikisht e mbajnë peshën e rezistencës, peshën e gojleve, të cilën ndoshta kjo vaksinë është më e keqe se tjera, do të kem besim edhe në mendimi im personal. Se tashmë vetë do fillojë një pjesë e qytetarëve, ju do na informoni. Mendimi im personal është si thash edhe një herë se nuk kemi vaksinë të keqe dhe vërtet i kemi shumë transparente të gjitha vaksinat se sa sigurojnë mbrojtje. Për shembull, nëse themi Pfizer i siguron mbrojtje deri në 95% nga infeksioni, po siguron mbrojtje 100% nga smundja e rëndë. Apo më kupton, edhe në qoftë se infektohesh, do e kalohet si një grip më i lehtë. Në të njëjtat, për shembull, AstraZeneca ka mbrojtje deri në 75%, po siguron mbrojtje të sigurt, të themi, 100% s'ka. E harrojmë. Nga vdekja dhe nga forma e rëndë e smundjes. Kështu që tash, lufta në tregun farmaceutik është se cila vaksin do siguroj më shumë mbrojtje, po jo se ndo një nga prejtyre do paraqet komplikime dhe rrezik për popullatën. Rreziqet dhe komplikimet në mes të gjitha vaksinave nuk kanë dallim signifikant në aspekt shkencor. Një gjë të cilën duhet ta pranojmë të gjithë, se komplikime prej vaksinës mund të paraqiten, po janë në një përqindje shumë të vogël, dhe nuk ka nevoj që të dalojmë në AstraZeneca ose Pfizerin njëna prej tjetrës. Ne sigurisht tash kemi në tregun tonë edhe vaksinën ruse, dhe do kemi sigurisht shumë së shpejt. Në tregun tonë, do të thë se do na vinë edhe vaksinat ruse? E kemi vaksinën ruse tani, më vetëm se vaksinohen pa qytetarët e respektivisht mjekët vaksinohen. Mjekët se, endes keni fillu me qytetarët? Po, mjekët edhe mjekët e në qytetarë. Më të rrezikuarit për momentin dhe mjekët jo të gjithë, po ato të cilët janë në vit të parë të frontit për momentin ende vaksinohen. Po ajo nuk është vaksinimi masiv, ajo është vetëm grupa e parë e vaksinimit në të cilën ne i kemi mbrojtur individët që të mos na shkojnë kurban njerëzit të cilët duhet të luftojnë këtë smundje. Mjekët janë vijën e parë aty dhe i kemi dhënë prioritetin maksimal aty ku jam edhe unë. Pranda edhe jeni vaksinuar, apo jo, po. A mund të na shpjegoni, i keni apo jo detajet se kur sakt do fillon vaksinimi i qytetarëve të rëndon të jo mjekëve, si që jemi edhe ne, për shembull, apo jo, kategoria më e rizikuar, që të dim edhe nëse eventualisht i keni punktet, mënyrën, si do vakcinon, ku do vaksinon, flitet për salën apo sportive. Të mërkurën planifikohet që të filloj vaksinimi masiv, bohen përgatitjet aktive ditët e ardhshme që të mund të filloj vaksinimi shpejt dhe vaksinim më masiv, më thonë agresiv, po më masiv i që t'i harxojmë sa më shpejt këto 20 sa mi vaksinat të cilët i morëm tani dhe të cilët shumë shpejt deri sa Serbia mund të vaksinoj për një vikend mbi 10.000 qytetarë. Dile dhe qytetarë të fëqinjëve, si që janë qytetarët tanë. Po jo, ne po thëmë për ne, për qytetarët tanë. Po, mbi 10.000 për 2 ditë. Atëherë pse mos të mundemi ne për 4 ditë të bëjmë vaksinimin e 20.000-ve. Këto 20.000 doza, ose 21.000, sa janë, do jenë për 20.000 qytetarë doza e parë, apo do i ndani, do i tjetë që tjenit sigur, si shkanë, si funcionon një lutet, se kam jashtë shumë pyetje të tjitë, apo nuk po i ledzoj gjitha, apo në rjetët sociale. AstraZeneca është një vaksinë e cila nuk duhet të revaksinohet mas 3 javësh, po mbas 3 muajsh bëhet revaksinimi. Dhe është një gjatë... Jo jep ko? Është një gjatë të cila neve në jep ko. E dyta, nuk kemi mundësi të ruajmë vaksinat për shkak se edhe afati i përdorimit i AstraZeneca-s për shkak të ruajtjes në temperatura më normale, nuk është më të tjera. Jo, të tjera janë në temperatura më të ulta, po këta në temperatura më standarde,
Dhe afati i përdorimit është më i shkurtër në krahasim me vaksinat e tjera, kështu që nuk na lejon që ne të bëjmë rezervimin e këtij nëse ju vaksinoheni. Nesër nuk mundet që të ruajmë vaksinën pas të themi pas 3 muajsh. Po. Kështu që na jep edhe hapsin. E këto mirë është njitë... që po na sqaroni se shumë kush po mendon se ka, i ka kaluar afati prandaj tani neve vendeve të Ballkanit po na i dhurojnë, madje edhe flitës edhe jashtë Serbia për shembull, nuk... po i vaksinon popullatën qytetarët tan nga se do i ska dona afati vaksinave. Nuk... Kemi shumë teori ndryshme. Nuk jemi shtet i cili vërtet unë besoj në mehanizmin shtetëror të shtetin tim, për ndryshe nuk do kisha jetuar këto. Vërtet nuk do kisha jetuar. Nuk jemi ai shtet i cili do mund të vaksinoj qytetarët me vaksina me afat kaluar. Mos të flasim për medikamente që nuk guxojnë të përdoren, po për vaksinat është në një lup, të themi, në një koncentrimi i madh i të gjitha forcave që të kalojnë të gjithë, po për shkak se sot nuk ka filluar vaksinimi, ne dje morëm vaksinat. Ne duhet të kaloj të gjithë filtrat shtetëror, si në agjencionin e Barnave, si në Ministrinë të Shëndetësisë dhe të konfirmojmë këtë zinxhirin e ftoft që nuk ka ndërprerje askund, se para mendohet të dikun mos të kemi zinxhirin e ftoft, jetë ndërprerje ai zinxhir, apo kupton të rrinë vaksinat në temperaturë më të lartë, ato bëhen të pashfrytëzueshme. Kështu që unë nuk dyshoj në atë drejtim, nuk dyshoj edhe se shteti fqinj... Unë vetëm po, kava, po ju pyes, prandaj jo, po që të sharon vetëm, se ne kemi jo, vetëm edhe unë, me tregu çdo gjë që dëgjojmë ne gazetarët, po, vetëm edhe unë, po mundojmë të jemi ma precis, ka mundësi që të reflektoj shteti fqinj me ato se është në fund të afatit të përdorimit dhe dëshiron që në të njëjtën kohë të bëjë një gest human, dhe jo vetëm human për qytetarët e shtetit fqinj, po edhe për veti, për shkak se sa më shumë që imun... Sa më shumë imunizohen qytetarët e Republikës e Maqedonisë së Veriut, të fqinjut të jugut, aq më pak është rezikuar edhe Serbia nga influksi i qytetarëve tonë. Për qatë nuk e ka bo vetëm për ne, po e ka bo pak edhe për veti. Si do që tjetë, edhe po të jenë në fund të afatit të përdorimit, është mirë që po... Asesi nuk dyshoj se mundet një shtet në shekullin 21 që të vaksinoj qytetarët me vaksina me afat të kaluar, dhe unë prapë them se i besoj sistemi shëndetësor në këto troje tonë. Apo. Tani të vazhdojmë detajet rreth kategorive të qytetarëve që do të vaksinohen, thatë mjekët, pastaj kush i lutem, të mbi moshën 70 vjeç, personat me smundje kronike. Po, është si? Grupet e vaksinimit janë të definuara, i kemi definuar në planin nacional të vaksinimit kundër COVID-19-it, disa muaj më herët, dhe të njëjtat janë bërë publike, të njëjtën kohë, e kemi edhe në faqen zyrtare të COVID-19-vaksinacja.mk, e cila për fat të keq në një moment brenda disa orëve nga ato administratorët shkoi në drejtim të gabuar dhe kanë bërë përkthime të pa të gërditshme, të cilat edhe unë kam reaguar në mënyrë të vrullshme aty brenda edhe në Ministrinë të Shëndetësisë. Mirë, është çështje disa orëve që ka qenë korrigjimi i këtij sajti, po ajo asesi nuk ka kaluar në për filtrin e Ministrisë së Shëndetësisë, për shkak se ka një shoqatë e cila është e financuar nga projekte evropiane, e cila e ka bërë në emër të Ministrisë së Shëndetësisë. Dhe ka qenë është u bë kë gabim, shpresoj të mos kemi gabime të tilla, jo, se do unë jam më i zëshëm në kësi dhe falenderoj të gjithë mediumet dhe të gjithë personat të cilët e alarmuan edhe deri te unë këtë situatë. Që mos ndodh më, nuk është po, po, e kemi alarmuar, nuk i pa... Edhe se faj zakonisht ngellet jetim zëvëndës minister, por nuk besoj të pas ndalimi tani që duve nga vimet të këti dhe po. Vërtet, në faqen është COVID-19 vaksinacja.mk, mund të gjithën të tre grupët
të cilët duhet të vaksinohen. Po, mos harroni se neve nuk na ndjekin vetëm ata që dinë të përdorin internetin, kemi edhe persona sidomos moshës më të shtyer e ndjekin emisionin, domethënë ata nuk dinë. Prandaj ju rastisht tash na sqaroni se kush krejt duhet të vaksinohet. Në grupa e parë zakonisht janë të gjitha ata persona të cilët janë të rrezikuar shumë nga infeksioni dhe nga të themi nga vdekja. Grupën e parë A bin punëtor shëndetësor. Aty jemi ende. Nësë unë kemi dalë ende nga grupa e parë A për shkak të asaj se kemi sasi të kufizuar e të vaksinës. Në grupën e parë B, faktikisht bin të gjithë qytetarët që e kanë kaluar moshën 70 vjeçare dhe kanë komorbiditete të dëshmuara. Dhe i kemi të evidentuara në sistemin e terminit tim në thonë aty nuk ka rrena, tash nuk mujën me thonë. Jo, jo, kam drejtë me dhunja me futë sistemin termini e. Po, nuk jam, jo, jam 70 vjeçar, e s'kam komorbiditete, do me thonë s'kam smundje tjera, nuk bjen atë grupën e parë, be, smundemi me bon atë smut brenda ditës, apo, se aj ka histori, gjdo smundje ka histori, gjdo person. Se mbi 120.000 persona janë paracitur në terminin ti. Po. E nuk kemi vaksina, po. Së paku, po, se kanë ndryshu shifrat më mërmenja që... Po, dhe të themi grupën e dytë bin, për shembull, të gjithë pacient, të gjithë ata qytetarë të cilët janë mbi moshën 70 vjeçare pa komorbiditete dhe ndër moshën 70 vjeçare me komorbiditete, bin pasandej të gjithë ata mjek të cilët nuk janë në vijën e parë të frontit, ka shumë mjek të cilët nuk punojnë direkt me pacienta, po punojnë në laboratore, etjera, etjera, që s'kan lidhje me kontakt direkt me... Mjekët tam hynë këtu, po, mjekët tam hynë në vijën e parë, po, për shembull, kemi në patologi që punojnë mjekët, ata nuk kanë, bile nuk punojnë laboratore fare të Covidit, po, kuptan, ata bojnë histopatologi, etjera, etjera, dhe në të njëjtën kohë binë të gjithë qytetarët të cilët punojnë në organizata të cilët janë vitale për shtetin. Ashtu është definume dhe ajo në të ardhmen sigurisht do definohet sa cilët grupe binë aty, besoj që edhe ju gazetarët ne po presim në atë grupë. Dhe grupa e tretë janë mos ndej të gjithë qytetarët të cilët janë më të ri dhe pa komorbiditete, etjere, të cilët janë më pak të rizikuar. Po, dhe më thënë, është e plan nacional i cili, në të cilën është shkriment, nuk është që është bo si pas dëshirës dhe vullnetet të një personi, po është shkriment kemi komision për imunizim dhe kemi dhe më thënë, trup i cili meret me imunizimin në Republikën e Maqedonisë dhe është në nivel të Ministrisë të Shëndetësisë dhe aty punohet e gjithë kjo, aty është truni i të gjithë imunizimit të popullatës për Covidin, po edhe për tjera lojtë. Gjatë gjithë kohës po theksojnë ekspertët se tash mosha më e re, ose thënë më saktë, mosha 29, 30, 20, po pse jo edhe 20, 30, janë ata që mësë shumë të i po prekën momentalisht, edhe po e bartin virusin. Po nga nga tjetër, do me thënë, nuk dim ende si është për të vaksinuar. Duhet, nuk duhet kjo moshë, nga se logarisim si një moshë cila nuk mund të ketë shumë komplikime ose pasoja dhe se e kalon shumë lekë. Qëfar dhjo u këshit sigjuruar nëse eventualisht siguroni vaksina? Që të kemi imunitet, do me thënë... Të dhëna statistikore, në qofë se i krahasojmë me valjen e dytë, grup mosha, respektivisht vëllimi i këtyre grup moshave, 30, 40, 40, 50, është me ingritun, me irritun. Ato shtyllat e këtyre grup moshave, janë më shumë të kapura në këtë valjë. Që nuk do të thotë se kemi shumë më shumë me vdekin në këtë valjë. Po, është tërheq pak ai kufini, pak më poshtë. Nuk është si kur më parë që i kishim mbi moshën 70 vjeçare, dhe ata ishin më të rrezikuar, po është tërheq më poshtë. Unë mund të them atë për shkak se lëvizshmëria, kontaktet e qytetarëve më të ri, janë është shumë e madhe se sa të atyre që janë më të vjetër. Shumë më shumë kanë kujdes ata të cilët janë më të moshuar se sa ne më të rritë. Shumë më shumë të rritë i kursejmë pleqët se sa që kursejhemi mes vete. Shumë më shumë i mbushim kafet ne të rritë se sa që i mbushim kafet pensionerët. Po edhe të dalin. Po ata po pësojnë prej neve. Po, po. Kështu që
Ka edhe një shpjegim logjik pse është zhvendos pak në grup bosha më të reja, ku edhe ne fillojmë të jetojmë jetën pak sa më normale, derisa të më të moshuarit, është nga frika, nga vdekja, ato vërtet mundohen në gjithë moment edhe gjithë se cilin që e ndëgjojnë, thot, abe nuk po du mu të mbjere virusi se po mjen keq për prindve të mi. Se unë e kaloj disit. Se unë e kaloj diqysht. Dhe kjo është një ndër arsyet se përveç natyrës e virusit është edhe natyra e vetë virusit është edhe natyra e sjelljes së shoqërisë son ndaj kësaj vale të tretë që kemi. Po, kur jemi tek vaksina do doja, ju lutem edhe një shqarim të juaj se ndoshta edhe e tepruam, por ja që po flitet për komplikime eventuale. A mund të na thoni eventualisht çka reagime ose reakcione mund të kemi, domethënë nëse eventualisht do të vaksinohemi dhe cilat janë ato në suaza normale. Se për shembull nëse i dëgjojmë infektologët, epidemiologët, shumë bukur e sqarojnë domethënë se mund të kemi një dhimbje në vendin ku do të bëjmë vaksinën, një temperaturë eventualisht ethe po të lehtë, apo unë do doja ju të na edhe pse thatë edhe vetë që ndoshta jeni kirurg torakal, por megjithatë tashmë disi në një mënyrë apo tjetër, edhe një fëmijë ta pyesim ndoshta do dinë se të flet diçka për virusin, për koronën. Shif, vet injektimi i vaksinës emiton smundjen. Edhe është bëhet si një smundje e lehtë, një formë e lehtë. E ngacmon organizmin ton me atë agensin, vaksinën që kemi fut, sikur të fusim virusin e vërtet. Ne faktikisht fusim ose copëzat të virusit, ose bëjmë fusim material genetik, sikur që është RNA, i cili më sëndaj prodhon një farë proteini, i cili e lunë rolin e virusit, po si do që është tjetë organizmi, jon reagon ndaj ati trupit të hujtë të cilë ne kemi futë. Apo, edhe vakcinës. Ai reakcion dënë të thot ethe, dhembjet krahut, temperatur, dhembjet muskujve, dhembjet të njëve, ndë njëherë temperatur shumë e madhe, ndë njëherë edhe bje shtypja, ndë njëherë edhe në qofë se inflamacioni, ose ajo ndezja, ose ajo reakcioni organizmit është më i madhe, atër mund të paraqiten edhe komplikimet të cilët paraqiten edhe të sëmundja, si kur përshimu që ndodhen mtrashje e gjakut, po atër janë komplikimet të cilët janë shumë, shumë të ralla. Si do që tjetë, pas gjdo komplikimi që është me temperaturë, me jetha, me këto probleme që paraqiten, sugjerohen që të drejtojnë të mjekom dhe të bëhen të gjitha analizet laboratorike që mos të lejojmë, që edhe komplikimet nga vaksinimi janë të prevenushme dhe të trajtushme, dhe të kontrolushme. Po, kuptan, më staliojmë tash që... Do më zdoj, e kam të ju pysë dirisa jemi të kjo temë, që ka me një qytetari cili është në kom, qytetari vendit është, i vaksinuar në Sërbi? Si në kom? Një qytetari unë i tash që ishte, dhe me thonë, bi 70 vjeç, diqka, momentalisht nëse nuk është, dhe me thonë, se këto janë prej dhjeteve sociale këto të bëna të mara, po ja që populata e ka dëgjuar është në kom si rezultati, ose si pasoj e vaksinimit. Nuk e kom këtë informacion, po si do që është tjetë, vaksinimi që është bërë në shtetin fqinë të veriot, nuk është vaksinimi ilegal, nuk është kjo shferc, nuk është kjo mshëftas. Ata njerës kanë marë pasaportën dhe kanë kalu kufirin me një jetin se do vakcinohen në Serbi. Dhe ne e kemi pranuar atë si fakt. Dhe në të njëtën kohë, revaksinimi, ne e kemi premtuar se do mundohemi që të bojmë këtu prapë të atyre qytetarve. Dhe këta qytetarë janë të siguruar në Republikën e Maqedonisë. Dhe çdo komplikim që paraqitet nga vaksinimi në shtetin fqinj, ose në tjetër vend, ne e pranojmë dhe e trajtojmë atë, aty nuk ka kurrë farë dileme. Po, ai qytetar, në qofë se nuk e di, nuk kam informacion... Rego, kjo është informacion që... Po, edhe ai qytetar, edhe në Maqedoni po t'ishtë vaksinuar, po edhe në shtetet tjera, nuk është mund të pësoj komplikime, përshak se kur bëhet vaksinimi masiv, në 10.000 veta kom një komplikohet, është masen normal, edhe të vaksinimet të thjeshta, në ndodhë që komplikohen, dhe me thonë vaksinimet thjeshta, kur e thamë jo të COVID-19, po për tjera ashtyje. Ne edhe fëmijë gjithë kemi pasur, dhe me thonë fëmijë, kam pas vaksinimit, kam pas temperaturë, të gjithë e kaloj një farë, po, një farë. Dhe do mbulohen, të përfundoj, do mbulohen nga sistemi jonë shëndetësor. Nuk është një gjatë që do e lëjmë tashna anësh dhe nuk do e trajtojmë komplikimet
nga vaksinimi jashtë shtetit. Që pas 3 muajve do mundeni ne vetë në vaksinonit, të cilët kemi pasur dhurim dhe nuk kemi shkuar në vendin fshqin për të vaksinuar dhe pastaj do të gjendemi edhe për ta. Unë jam optimist. E këtu nuk di se e dini se nuk e di se nuk para përqenit jepni datë, se diçka në ministri ju vetë keni thënë me data nuk po ju shkon. Në ministrinë e shëndetësisë, zëvendës ministër, kur mund të presim tani më veç pasi që kanë filluar të vinë vaksinat të vaksinohet popullata jonë që të marrin frymë lehtë, zëvendës ministër. Ka shumë persona që duan dhe janë të gatshëm të vaksinohen dhe po presin. Unë jam optimist se shumë shpejt do kemi numër të mjaftueshëm të vaksinave në Kur? Kur është e shpejt? Po, se kanë filluar, e dini mos të kthehemi tani, se po, moti kohë keni. Po, unë qëndroj në mendimin edhe më tutje, qëndroj në konceptin tim se datat nuk do në kalendar diçka, nuk po na lëvizin po. Dhe nuk jap premtime derisa mos jemi këtu. As kam dhënë as jap as nuk do të jap. Për shkak se nuk varet vetëm nga ne. Nuk varet vetëm nga shteti jon, nuk varet vetëm nga obligimet që ne po i bëjmë, po varet krejt nga prodhimi dhe politikat, makropolitikat në farmaceutike në botë. Dhe është objektive ajo, po shifet, se nuk ka mjaftueshëm vaksina për të gjithë njerëzit. E tash është gjendshmëri në nivel shumë të lartë diplomatike se kush më shpejt do kapë një sasi të vaksinave. Po, me vetë faktin që prej Covaxit kemi marrë rreth 20.000 vaksina, unë po e ndjej se më vetëm ka filluar që kapacitetet e depove farmaceutike të fillojnë të mbushen me vaksina, për shkak se janë rritur numri i prodhimit dhe kanë filluar që ato shtetet të cilet ishin më prioritare, të themi Izraeli, Anglia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ato janë faktikisht janë ngop thuajse. Ja që të themi shteti fqinj, edhe ai u ngop me një farë mënyre, bile edhe sëmundi të organizojnë ndoshta shumë shpejt që t'i vaksinojë edhe tjere qytetarë, për ata edhe i hapi dyert edhe për shtetet fqinj. E kom një përshtypje se ka filluar të ngopet ka dalë tregu. Tani do kemi edhe shumë mjaft të ndërmarrje të cilat do të prodhojnë, domethënë. Dhe mendoj se tash për një ditë na mbrin edhe nga Rusia edhe nga AstraZeneca, për të njëjtën ditë na mbrin dy porosi të serioze të vaksinave. Shumë shpejt edhe një, tash. Kemi veç AstraZeneca vaksinën ruse apo jeni të hapur edhe për ato kineze? Përkundrazi, po. Bisedimet intensivisht vazhdojnë dhe ka indicje serioze se shumë shpejt do arrijnë edhe vaksinat kineze, po vërtet nuk dua të them datë, për shkak se është nuk është fair ndaj qytetarëve që të themi nesër ose më pas. Jo, disa herë domethënë, mos themi na zgënjyen domethënë. Dhe në të njëjtën kohë edhe për Pfizerin, domethënë bisedimet ende vazhdojnë dhe janë intensive dhe hapësira e parë që atyre do i paraqitet domethënë që të na porositë një kuti të vogël ose të mesme, ose pak më të madhe, unë jam i sigur se shumë shpejt e do ndodhë. E kom përshtypjen se ka fillu të ngopet tregu, dhe kjo është shumë optimistike për të kthyer ne në jetën e përditshme të themi barë në fund të verës ta kapim pak me një farë komoditeti. Pa, deri kur mund të fillojmë pak më left marrin frymë, se edhe psi që kishë jemi lodhur gjithë, dhe me thonë jo vetëm ju edhe ne edhe këtë. Pa qëtëre kam që pyës, ndonë se Provita zakonisht është emision shëndetësor, por shpesh preken, dhe me thonë edhe reformat në këtë sektor. Pyqja, konkrete dhe më ndryshe do ishte, po që se mos ndryshonte, do me thonë sot gjendja në vend, ndër të parë që duheshte të regjistrojnë janë personat që duheshte të vaksinojnë, janë personat që duheshte të realizojnë më falni, regjistrimin e popullatës, po nga ana tjetër sot ndryshoi gjithçka, deri dje do me thonë ishte i sigurt regjistrimi spaku për personat kompetent dhe kryeministrin, ministrin e shëndetësisë, sot ndroi gjithçka, tash si shkurt këtu se tash nuk kemi. Nuk dua të futem në qëndrime, bisedime politike etj etj. Fakt është se imuniteti deri me një të parin prill, kur duhesh të filloj i regjistrimi i popullatës, po. I popullatës, edhe sot të vaksinoheshin të gjithë regjistruesit, nuk do mund të jenë mjaftueshëm të
mbrojtur të arritet imuniteti mjaftushëm që me të 1 prill të mund në mënyrë të sigurt të futen në përshtëpit e qytetarëve dhe të bëjnë regjistrimin. Ishte vendim shëndetësor apo politik? Ne nuk vetëm kaq. Se s'do ju ngushtoj më tepër, thash nuk kemi debat. Dëgjoj, ne ka argumente në të dy anët. Dhe edhe shëndetësore, edhe politike. Ne ishim të gatshëm, për shkak se nuk e dinim se neve do të na vinë bash sot ose dje vaksinët dhe bash ne do fillojmë tash të bëjmë vaksinimin e asaj grupe të regjistruesve. Po ja që e erdhen, dhe tham t'i japim prioritet aty në qytetarëve të cilët do futen në përshtëpite e qytetarëve tjerë. Si, prapë se prapë është koha shumë e shkurt, ne ishim të gatshëm që t'i sigurojmë të gjitha mjetet, mbrojtëse, si maska, kapela, veshje, komplet adekuate, që të mos rezikohen asë një rast, jetë rapoj. Po si do qofë që tjetë, për shkak të shtypjeve politike dhe për shkak të punëve politike që janë, dhe marveshjes mes pozitës dhe opozitës, respektivisht mos marveshjes që e kishim deri më tani, dhe opozita deri më tani i blokonte ligjet në Parlamentin e Republikës e Maqedonisë, të cilët janë ligje vitale për funksionimin normal të shtetin, si kur që ishin qështjet ekonomike, respektivisht paketin e pensë, e tjera tjera shumë qështjet të cilët janë vitale për funksionimin e shtetit tonë, sot si rezultati këtyre marveshjeve dhe argumenteve shëndetësore, po edhe marveshjeve politike, është mri një farë kompromisi që regjistrimi i personave jo rezident, ne që i thëmë regjistrimi diasporës, të vazhdoj në formë elektronike edhe më tutje, për të mos ndalë në asë një moment, regjistrimi të mos ndalët në asë një moment, për të vazhdoj regjistrimi, vetëm të shtyhet data e regjistrimit fizik të qytetarëve të rezident në Republikën e Maqedonisë. Dhe kjo është për të mirën e të gjithëve, se është një shtyrje e vogël, ku shpresojmë se kjo valë të cilën na në këtë vrullin më të madhë që e kemi, ne duhet të futim në përshtëpit e njerëzve. Përveç argumenteve shëndetësore i kemi edhe ato argumente politike. Se ju thatë opozita, për ne kemi edhe opozit palesona, për jo për nejse, në regull thash, nuk e në kaci desha. Ka, opozita është opozita. Po, në regull. Edhe që opozita nuk është koalicion. Ishte për regjistrim, opozita ishte, dhe me thënë, sfaku e paleson për regjistrim, regull, thash, nuk kam shumë ingerit gjatë klasë në këtë temë, sfaku jo në provita, për ndërisa nuk kam më te për persona. Zëvëndës minister, spitalet për plot, numri i madh, me këto platforma, me strategji që i keni, dhe me thënë, për menagjim me krizat të këtida, nuk janë para partë, dhe me thënë, pandemi kaqë të mëdha, por për këtë pakës më vonë, si është gjendja në për klinikat e vendit? Nga njëra anë, nga ministria thonë se ende ka vend për panik, po nga anë tjetër, nëse i pyesim mjekët, ose ata që janë brenda në klinika, ata thonë nuk mundemi, nuk ka vend. Nëse i pyesim mjekët të ndihmë shpejt, thonë për bredhe në për klinika, dheri sa t'i gjejmë vend pacientve. Tash, më të temë cilja është e vërtet, apo dojë të temë cilja është gjendja si pas jush momentale në vend. Kemi për momentin, kemi fluks të madhë të pacienteve të cilët janë të vendosër në për spitalit tana, nga komplikimet nga COVID-19. Numrët janë vërtet të mëdhaja dhe alarmante, të cilët i kanë dhez të tjitha dritët e kuqe dhe sirenat në Ministrinë e Shëndetësisë. Për çdo ditë bëhen takime dhe komunikime intenzive me të gjithë drejtorët e të gjitha institucioneve që janë aktivisht të kyçura në trajtimin e COVID-19. Çdo ditë të ardhshme, ne e lirojmë nga një repart nga pacientët që i trajtojmë për ditë për të pranuar këto pacienta që janë me COVID-19. Këtu nuk është çështja vetëm të sigurim shtretër, po ka shumë përcjellje, që është domosdoshme përcjellje logjistike me një shtrat në të cilin duhet të trajtohet një pacient me COVID-19. Aty bëhet fjalë për një ekip mjekësor, resurset njerëzore janë shumë të rëndësishme. Dhe ato resurse njërzore u kapën prej valjes e dytë ende të pashlodhur ende, kapi valja e tretë me njëherë. Ende pashkuar në pushim, undi njërzë dhe mjekë që nuk kanë qenë në pushim,
E ka kap edhe valja e tretë. Si njëtat, njëtat persona, njëtë mjek të si po sakrifikohen, doktora jam gabim. Jo. Apo bëndo një rotacion? Jo, duhet të kuptojmë se infektolog kemi numër të limituar në Republikën e Maqedonisë. Jo pse ne kemi dashtë, po pse nevoja ka qenë tillë. Bile në shumë shtete, me preferencat që i kanë bërë analizat, është dashtë klinikat infektive më mbyllë. Po shkak se nuk kanë nevojë shumë madhe për sëmundje infektive në Troje moderne. Apo më kupton? Po ja që mirë është bëhet që nuk janë mbyllur ato klinika dhe tani ato po na shërbejnë dhe infektologët po na shërbejnë si stakeholders, si shtyllët e funksionimit të luftës kundër kësaj. Ata po e bëjnë strategjinë, të gjithë infektologët të cilët janë në vijën e parë të frontit, janë ata të cilët janë generalet e kësaj ushtrie, se derdhët e poshtë me të gjithë ushtarët, të cilët nuk janë infektolog, po ata janë bartës të veprimtarisë dhe udhëzues në trajtimin e këtyre pacientëve, mu për atë edhe ndjen se janë të njëjtit. Po vetëm ata janë të njëjtit, po janë general. Ato japin tashmë kanë filluar të trajtojnë, dhe të japin urdhna dhe të shpërndajnë përvojat e tyre, dhe të derdhin të gjithat dijen që e kanë dhe përvojë të njerëzit e tjerë, të mjekët e tjerë për trajtimin e kësaj sëmundje. Dhe përveç asaj, ne duhet në prapavi ndodhin shumë gjëra të cilat nuk mund t'i shoh dhe t'i paramendoj një qytetar i thjeshtë. Furnizimi me oksigjen i spitaleve dhe shtretërve, çdo shtret duhet të ketë që hapet, duhet të ketë edhe një bocë ose një furnizim qendror me oksigjen, i cili në kushte normale ka qenë në sasira shumë të vogla i është dashtë spitaleve me oksigjen, po tash janë 10 fishuar ato kërkesa. Vetë ajo na bën që ne të shfrytëzojmë të gjitha këto potencialin ton lobus që të mos mbetemi pa oksigjen, për shkak se nuk ka vetëm Maqedonia, është një shtet që i duhet oksigjen, po i duhet edhe Kosovës, edhe Serbisë, edhe Shqipërisë, edhe Greqisë, në tanon. Edhe resurset po haxhohen, apo më kupton? Kjo që ajo prapavia që nuk e shohni ju dhe qytetarët, është shumë aktive që të mund të gjithve të gjindet nga një vend. Prej, dje ishim është lëshuar në funksionim edhe klinika e urologjisë. A pajtojni me këto që qendra universitare e klinikave nën Tereza të shëndrohet në COVID qendra? Gjitha klinikat po thuj se u shëndrua në COVID qendër? Tash më nuk ka pardon. Tash jemi në gjendje të lufte ku nuk pysim cila kliniku. Në fillim kishim pas mundësi për të diskutuar, për të analizuar, të themim, ndoshta s'është mirë të afusim COVID-in në klinik, për ndoshta është mirë të lëmë të shtator, për ndoshta të lëmë në ZMR, kjo është për në Kozle, spitali për terapi fizikale, që është dhe rehabilitim. Edhe në kishim pas ndoshta ndë një mundësi për mos të bërë. Është subjektive, është subjektive ajo, se si cili u thejtës, se cili person i jep argumentet, se ne vendimet nuk i bimi individuale, po derdhen shumë mendje, thojnë shumë mendje, se këtu kemi atë, kemi oksigenin, këtu s'kemi oksigenin, këtu kemi logistikën ma shpejt, jo se na duhet anesteziolog, këtu vjen shumë shpejt anesteziologu, pa që s'në shkon shpejt anesteziologu, po ati lojmë ma ofër anesteziologve që mës t'i konsumojmë të gjitha të ekipe të anesteziologve, t'i qojmë në këtë entim për terapi fizikale që është, e tjere, ka shumë argumente teknike të cilët e arsyetojnë, po tash më jemi në fazën e vërshimeve. Basi jemi në fazën e vërshimeve, pse i amnistuat klinikat private, zëvendës ministrën? Qysh? Klinikat private, pse i amnistuat spaku tani? Unë e disë ndoshta ministria jonë ose qeveria nuk ka shumë ngereca, po jemi në gjendje të jashtëzakonshme. Asë një vend nuk ka në klinika private me saj dionë. Po, ma janë privata ta nuk pëtrajtohen për mes fondit. Jo, si janë për mes fondit, po janë të mbushura me pacientët të cilët janë... E qa u bo me ato dy klinikat më të vjetra që ishin, dhe me thënë, të adaptuara, ishte një iniciativa jo... Një klinika që në sistinës është adaptuar edhe... Edhe sulshuar në funksion? Po, nuk mund t'ja përgjigje për atë. Pse nuk është e lëshuar në funksion, për shak se unë e di sa jo ka qenë e gaqme për... Po, prandaj di edhe unë... Po, ka qenë e gaqme, po nuk mund t'ja përgjigje për këtë qështim. Në rego. Thatë se janë spitalet për plot, tash nuk është fakti se vetëm klinikat e kanë këtë problem këtu në Shkup, kemi edhe ne spitalet edhe nga Brendia, edhe atje është gjendja, dhe me thënë, e mirushme. Ndalimin e kë
tani ndoshta nuk është e hishme që të flasim për një strategji nacionale në të ardhmen, por a do jetë kjo, zëvendës minister, një mësim për ju, për gjitha ta, pa marë parasysh se kush do jetë dhe do të qeverisë ose do e ndjek ministrinë e shëndecisë për një organizim shumë të mirë, se tani gjithë jemi dakord se të mbar bota, dhe më thënë, u gjithë e pa përgaditur nga kjo pandemi, po herën tjetër nuk do mundet të falin, dhe më thënë, askujt qytetarët, se nuk do tjetë pandemija e pare tilë, se nga nga tjetër ekspertët botëror pra shikojnë se mund të ndohë në të ardhën shumë shpejt kemi edhe pandemija shumë më serioze se kjo. Faktë është se një... Po me ndoni ju për, a vetëm tani ta si... Mirë mbajmë ose ta vendosim në kontroll të gjendjes. Vërtet në ditë sot me kur ne luftojmë për të siguruar vaksinat për qytetarët tonë dhe luftojmë për të gjetë një shtrat dhe të plotësojmë kushtet që të mbulojmë të gjithë qytetarët tonë, vërtet nuk diskutohet kjo punë. Sinqerisht ta them. Thash, do të thoshte pahishme, po thjesht. Jo, është pahishme, shumë është e logjikshme, po neve na duan pak të dalim nga kjo gjendje e luftës, nga kjo gjendje e krizës, që të mund të bëhet një strategji, se vërtet, kjo pandemi në ka dhonë shumë shkollë. Në ka të reguar se sa ne, si shëndesi botërore, si shkencë e mjekësisë, është e pa aftë që ta luftoj, bile të luftoj një virus të cilën ne të gripit, cilën ne kemi nënvleshtuar gjithmonë. Dhe krejt shkencën ne e ka çrregullu. Ne ka bërë një libër me shumë të panjoftuna për të cilën ne duhet tash të studiojmë dhe të analizojmë. Inshallah ne kanë medalje të barna shumë shpejt, të cilët janë specifike për trajtimin e kësaj sëmundje, se tash nuk kemi barna specifike. Duke filluar nga ivermektina, barna të cilët i kemi përdorur. Po, shumë diskutabile është kjo ilaç. Po, shpesojmë se do dalë ndonjë medikament i cili është adekuat, sikur për shembull për bakteret të ndryshme, të cilët ne jetojmë me bakterie këtu. Po kur e shohim që po tranohet një bakterie, kemi antibiotikun që i japim për atë. Shpesojmë dikun u gjetë edhe ilaç, dikun për ecin, për sidën. E shpesojmë se edhe për këtë do kemi ndonjë ilaç specifik. Po deri atëherë, ne deri sa nuk ishte vaksina, të vetmën gjë që e bënëm është terapia sociale dhe epidemiologjike, të cila është përdor në para mijëra viteve, që quhet karantinim, ose mos me dalë për shtëpi, mos kemi kontakt, s'kemi pas që të ndorë asgjë, për çat vaksinimi tash që ka ardhur është një dritë në fund të tunelit, se kjo është fund për njerëzimin, është dami madh për njerëzimin në qofë se s'kemi medikament për COVID-19. Hajde po shpëtoj një numër i konsiderushëm i njerëzve të cilët, po vjen tjetri virus i cili është modifikimi këti COVID-19, edhe ajna, apo në kuptan, në shkatron. Realisht, kemi shumë shka flasim dhe shumë shka mësojmë kur dalim për kësaj lufte dhe shpesojmë se do e marim seriosisht. Ndoshta edhe në atë kohë, asu nuk do t'jem në Ministri të Shëndetësisë, kur do bëhen planet për të ardhmen, po sigurisht se të gjithë ne që do jemi bartës të funksioneve shtetërore, do e kemi parasysh se nuk bëjmë me një virus standard, që kemi mundësi me trajtu, po do t'na duhen resurse edhe të tjera, spitalore, hapsinore dhe njerëzore për trajtimin e kësaj sëmundje. Nuk u paralajmëruan asë sot, zakonisht hëneve apo jo Komisioni Smundjeve Ngjitse bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, ma mërmendjën dërshta dhe ju jeni aty, propozojnë masa qofshin lehtësuese apo restriktive. Nuk kemi risin këtë drejtime, ende do funksionoj me këtë orar, me këtë... Sot nuk ishte Komision për Smundje Infektive dhe nuk ishte propozime të reja nga Komisioni për shtrëngimin e masave, përshka këse në bas të arsvetimit të ekspertëve nga Komisioni për Smundje Infektive, është shpresojmë se këtë masët momentale janë të mjaftushme, duke pasur, dhe me thonë, këta ABC-da e COVID-19, respektivisht distanca maska dhe dezinfektimit, si edhe kjo ora policore që të t'i prevenoje ato incidentet e të rinjve që mblidhen orëve të vonë dhe të natës,
janë të mjaftueshme që të mund të të kemi në kontroll këtë sistem. Nuk është ligj i shkruar, po është propozim i komisionit dhe komisioni çdo moment mund të mblidhet nëse fillojnë numrat të rriten, sikur që e pam sot numri 41 faktikisht. Nëse vazhdojmë me këtë temp, çka na pret zëvendës ministër, derisa të mos vaksinohemi të gjithë? Po shif imunitet kolektiv. Ne e kemi kaluar këtë, dim sakt krejt, të gjithë i dim krejt i provum. Edhe e pam edhe kur të mbyllët vikendi, e ke pa të premtë në shka po bëhet në për supermarkete. Do me thëmë. Edhen, kata... Kata si edhe që... Katë me ndërshmë. Shty nalt në syp, shty të poshtë në gjinë, thojnë. Po gëptan të ne, kata këthejshë është rëndë. Mos me mbyll, keq, me mbyll, halja ma keq. Tani vinë edhe festat fetare, qofshin. Vinë edhe festat, edhe aty sigurisht do mundohemi të apelojmë. Sa ma pak kontakte, sa ma shumë me respektu të gjitha masat. Në probleme është, kote kepse e karantinon, ose bën orë policore mas dite, kur s'ke orë policore, bëhet turbulenca, të lovi, edhe ndrohen, vetëm e ndrojmë orën. Në vend që të mblidhen prej ora 8 në mbrëmje, dhe njerëzit mblidhen prej ora 4. Mos folim për iftarin që është e fiksu me ora, po të folim për tjera kontakte të përdiqme. Adaptohen, njerëzit adaptohen, në që se i thutin ora 6 që duhet më mbyllë të gjithë kafet edhe restoranet, ato bojnë dhe në 6 prapë grumbullohen. Ama të një pak maheret prej punë, ama bojnë një farë organizimi, ne do duhet kështu në tavolinë. Prej punëvarë të vedia. Pa, ne duhet të respektojmë ato maset e distancës. Mendoj që pekom letën të jemi në mision kështu me mas. Po, të respektojmë maset, po mendoj që kemi letëna që duhet për në athohen me dezinficiensa. Po, ato janë maset të cilet janë dëshmu se mbrojtjen. Karantinimi dhe ora policore e hershme që zgjatë ditë të tana, shkaktan që regullimet të cilet vërtet të shëqërisë sonë të cilët vërtet janë të vetëm në qëfëse është ekstreme do më dëshme dhe kërë shofim që sistemi shëndetësor së mbëve për balon krejt këtë influks të pacientave. Po tash më zdinë cilin shtetë e ledzoa para zëtë finë emision se mu për këtë shkak, më duke Slovenia, nëse nuk gaboj, mësë më merë një për fjallet, me gjithat jam me emision drejt për drejt, së mund të korrigjoj gabimin, dhe gjova se për shkak se spitalet nuk mund të përbalojnë fluksin, kanë shpallë... Për atë mbyllën. Ne tash e kemi hapë një spital që në Kozli që është për terapi fizikale, i cili ka kapacitet për 150 vetave. Personave që mund të asit. Me këtë dinamika 20-30 që pranohon, ato brenda javës artëshme ka shansa që të mbushet aja. Kemi kapacitet e ende në spitalin ushtarak dhe kemi kapacitet e tjera në për klinika ende ku mund të vendosim. Po shpresojmë për shembull, kemi disa informacione se në qytetet në... Jo në Shkup, po në qytetet e tjera të Republikës e Maqedonisë, kemi një rënje të numrit. Për shembull në Kavadar kemi rënje të numrit që na jep një optimizëm se mos po fillon lakurjat e poshtë dhe për çdo ditë përcjellim ne këtë punë. Numri i pacientëve të cilët janë pozitiv, kanë rezultuar pozitiv pas tamponit të ditës së djeshme, është dikon shumë i vogël, po ajo është i reperkusion i ditës së diel. Po vetë numri i të vdekurve na flet se bëhet fjalë ende për ngritje të dhe jemi në fazën e shpërndarjes dhe jemi në fazën e ngritjes në përmali, endis kemi mbri të pika ma e lartë e mali që të fillojmë të bim të poshtë. Krejt për fund, e dinit që është Tina Verës, a hengjet për në apresin, shumë kush nuk për i kupton këto masa restriktive, nuk për kuptojnë që është rezikshme të kemi a hengje, bledhin, qka për këta qytetarë, këtë kategoritë qytetarë, të cilët më veç janë përgaditur, e kanë shtyrë një rëdasmën, dyër, tre, tash, prapë nuk din, dhe disi kërkojnë fajtor, nuk di, edhe vetë nuk di më si që prejem se nga anja tjetër mund t'i kuptoj, nga anja tjetër juve nësi ju ndëgjojmë ekspertëve këta, nuk është e rekomanduar shkurt. Izraele e mbylli para disa ditëve qendrën e fundit të Covidit. Dherëse na po hapim, ata e mbyllën. Për shkak se vaksinimin e kishin shumë agresiv në kohë të duhur dhe festuan. Në të njëtën kohë, Britania e Madhe fillon të qetësohet. Në Barcelon, dje lezova se pas kanë bërë një farë koncerte me 5.000 veta, të cilët të gjithi kanë testuar para se të hynë në koncert, dhe janë të gjithë aktivisht të vrojtuar nga autoritetet shëndetësore në formë elektronike për zhvillim të simptomave ditëve të ardhshme. Kjo është një eksperiment
në këtë fazë që jemi. Po më kupton, eksperiment shumë i rrezikshëm me 5000 veta të mbahet koncert, pa distancë vetëm me maska. Që është rënd. Po e them se ne duhet të jemi të vetëdijshëm se ende imunizimi, vaksinimi nuk e kemi bërë masiv në popullatën tonë. Ende imuniteti i popullatës ndaj virusit COVID-19 është i pamjaftueshëm, insuficient që ne të bëjmë eksperimente të koncerteve dhe dasmave. Ende është një fazë kur jemi fati i qytetarëve tanë është në ndërgjegjen e vetë qytetarëve. Andaj këtu e shfrytëzoj rastin që të apeloj të gjithë qytetarët që ta vendojnë në rend të parë shëndetin e vetë, shëndetin e të afërmëve të vetë dhe shëndetin publik. Me atë që të eliminojnë të gjitha grumbullimet masive të cilet janë dhe të cilet janë të domosdoshme. Unë e kuptoj të gjithë ata të rinjë të cilet dojnë të bojnë festa, po edhe në të njëjtën kohë, vërtet dëshiroj që të apeloj që gjatë festave të që po na vijnë të Ramazanit dhe të Bajramit, edhe të po të ketë vizita, ato të shfrytëzojnë duke i respektuar të gjitha protokollet, edhe kur shkojnë me dezinficiencë, me maska, pa përqafime, edhe pa kapje për dorë, pa përshëndetje. Vërtet, unë jam njëri shumë social dhe e kuptoj se të gjithë ne kemi nevojë për shoqërim, edhe për të argëtuar dhe për të respektuar të gjitha detet edhe zakonet që kemi ne. Po jam edhe i thtar më shumë i shëndetit, ruajtjes së shëndetit publik dhe apeloj që të gjithë të respektojnë. Mos i heqni maskat, e sidomos të kë 95 që e kam unë, mos i heqni ku shkoni të vizitoni se i marrni në qafë edhe veten, po edhe tjetër kënd. Faleminderit zëvendësimin e çit këtu, siç thashta më herë kur kemi nevojë ju, domethënë nuk ngroni dhe jeni këtu për shikuesit e emisionit Provita. Shpresoj se sa më shpejt do sjellni të gjitha vaksinat e nevojshme dhe do na vaksinoni përfshir këtu gjithë qytetarët, po edhe neve mos marroni gazetarët, është një lutje e këtyre kolegëve të mi. Kaç për sonte? Faleminderit. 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 Shikues të nderuar, ishi dhe me thënë bashkë me emisionin Provita, ku iftuar ishte zëvendës ministri i shëndetësisë, me cilin folëm për gjendjen momentale me COVID-19 këtu në vend. Unë ju falemndroj për vëmendje dhe shifjemi të hënën e ardhshme.